muncesc. Șase sidje sitem ja un vet un vrija ora veče ljubi puno ne puno sad me ik mu pa mal shojn mi ek rada pse. Përshëndetje miq të nderuar të televizionit First Channel. Mirëserdhat edhe në një emision Prall me Tupan. Është e premte, është ora 21, koha kur ne munduemi që për 2 orë gati të plota t'ju sjellim humor, muzikë e shumë argëtim. Shpresojmë që edhe sonte do të kalojmë së bashku shumë mirë. Atëherë vazhdojmë më një herë me pikën e parë, e ftojmë Fedin. Kokrat mira, kokrat lira, kokra që ta ulin tensionin e ta qojnë tensionin. Hajdi pra kokra, kokra, kokra me krospëdenca, kokra patatimet mshefne në për pampirsa. Ej, mërezat, hajdi, hajdi, kam të përduara shumë kokra. Pra qëtë kokrën si që shefni ju, e kam përduar vetë me duart e mija. Që, kër je smut pi zemre, që t'kallon dhe më thonë që t'kap zemra, veç e peni që si kokra, një javë dit jenë gjumë. Edhe jetë qosh mu. Masa nej, vjen të kokra tjetër. Pse të kokra tjetër? Se, për shembull, e shë rrugës frajerin, ose ish femnën tone me dikon tjetër, adin, ti veç t'kap infarti, e s'ki qaj bënë sa jështë ma hun lesh, dhe më thonë t'bënë lëmë, veç e pinqet kukër, që shëta si që shifni, edhe buhe shifor të ti kape ti rrit dyt, dang! Ti rrit dyt, a që buhe sh fort, fort i fort, unë të nalit të një këto. Masa njena, vim të kokra ma e rëzikshmja, pra të antibiotiku, se cila banatore në Kosovë breshet parasetin e mjekut, e vetë one pra e muni me ble antibiotiku në kështu, veç e hanë si bëmban, krup, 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 edhe të knaqë. Ej, mërëzat, masa njena, vim të shumë kokra të lojlojshme, të... Rritë të ja? U? Qështë je? Oha, nëmë që shqete të rritë dëmarova për krejes. Për krejes? Apo të dhamë porta? Fërt, knep, më nëmë që këni kam përqofë mejti. Apo një me? Vesh një kokër të lutëna për kry. Për ti, apo të dhamë kryta? Fërt. Pa peshe që e kim vend të keqë të këta kry. E ku po thome lënë Feride? Felje që të ku e ki veç pje që të kokër dhe si të pin të men. Që e kape, kape, pje ka 5 herë në dite mërë që mërë paketimin. Që më kërri për ide. E mërë balon këti në di bendisha qaj ku më dhonë zotë i mbrovi që hajti e kokëm që atë. E ku më kënoqa, po ma një fërt. Ajde mërë, hajdi kokrat mira, kokrat lira, kokra pa e zitim, pra te une me orë, te une te kokrat speciali. E hinë shteka? Ah, tu të më shumut. E ku pa të dhamë? Më shë tutu, tutu më shë ti tutu. Qa ki hongër shtë që po bënë që shtë kële kële kële? Tutu më shë, a? Qmut. Qmut? Tutu në të bune, me rëta në të bëshkon tutu, e tutu më shë ti. A, fort, a? Qmut, qmut. Po kështë ma konkretisht diko, ku po dhemë diko në kështë ma? Ku të bëshë, tutu? Bi e kam i kokër fërtë mira, e merë këta kom përduar vesh për raste specifike, pra e merë epin në ven të amena. Ditinat? Po, ditinat, apsa del gjumi dhe natëna? Du, mu shu. A, sahe që del gjumi rasja ka njo, s'ka dërë, t'heq, t'knjo, t'kin, t'hejt, pa, pa, pa. Që pole? Ha? Që pole? E, sa pole? Për ti? Ja, pa pole, ku ke po. Po, di shmut. Pa, një shka që e qmut, ka plët qmuta këtu. Du, në mu shu, du, në mu shu. Pa ki po se, e, pa poli, taj për ty 12 euro 20 cent. Pesh e no? Sa? Pesh. Pesh? Hajt, pra pesh, mësi ka të kërkuj. A do, mu shumë, ditën e mirë, sa të mirë. Ditën e mirë, mirë, a kushtë.
si mes me të mujt me full, heq mua, si kokre, si qerë, sa dhe bo, he? Për se mujt heq. A si fjallë mes ne, thonë, nëri sa meq, mi e mos zëtë. Hajdi bra kokra të mira, kokra të lira, kokra pa hezitim të une, bra kokra që i përdoj, vetën me duart e mia, duart e arta, duart... Uaj, feri dhe, për të shimë, ja jemi mira pa natyre këqilja. Ta da hire, kum po. Per hajtë këft. Nga, jam orë drejt pi parlamentit që të nuk kum di gju të zutit, veç kur të ma ka gju ku pa një far mikrofoni, një far koble, as di qka, një far komet kamires, as di, e të ma ka rrëk. Të më ka rrëk që të ndur, e vetë dërën, ma ka bo lëm shkrejt. A kina i far i leo që ja di qka me më gjithë sa ma shpejt. Falë të aronë dhe pikojt kje për se kom harru? Prej për të rrëftë. E ashtu, pra e ti a more nëj mos kondër tina, bre? Pa ja, bre, se ti e din që e kam kupen për qefi ku me mor mosa, që më nështë ti nëj sen me mnimu ma shpejt pa, njëri shko. Pa qesh më nuk më pa ja unë ja kusht tjetër, pra. E shef ti këtë kokrën këtu? Pa? E këta kam përduar vetë, pra më nësh me marë, me lysë është mast, e lynë sa her që tjeret. Sa her që tjeret, i vishë jam shonë rrsht. Edhe e lynë, a për të lynë, sa baha në këshëm? Sa që tjere, tja po merë vesh, si tjere që më shëmë vësht, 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 edhe ti, ki me thonë Feride, ku kopsh, e ku mos kopsh, zotit pështoft, që mere. Ka njërë spitije, e mës ta një ditën e mirë, se valaj ka me të bo hajrë. E, mërë valan, mërë valan, në njëmë, që din ti si gjithë mojnë kam qenë dhe dhëtë jemë dhe dhëtë mbetëm, që ja ku më dhonë një mast shumë të mirë pa silikon të gjomave. Kretë kom një kopë dora këto të rakë, si zbesoj mo që kom i livrit ajo dorë. He, Ride, si e mo? Që e mirë ti që shi. Ti e, erdha mor, do të maja për shbrendoj kokër e kam humbur rrugën mo, zdi ka po vja ka po shkoj mo. E që shi erdhe ti dej këto? Ashtu disi. A po këthej është disi? Hajt, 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 i mësë tëtë, hajt, hajt. E, mare valen, kum një për shta njerës, ta din për para, kum një që kur ta hupin rrugën, ta i hupin edhe metë, për në madhe. O, qa për bana e mirë? Që e mirë ti? A kështë mujtë bre me më dimu diqka? Pse qa ki? Jo, nuk kam kur gjovish në mujshë me mjo a bre diqka me pi, mos më më ngucë bre njerëzija që ka shumë se krejt për më ngucin rrugës ka posilna. Nuk la mashkull pa më ngucë dhe pa më thonë qëfar bukuroshe. Ti? Po mu? Shë! Eo, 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 eo! E, a ke vetë vetën e herë, më s'ka kopë me i premojnë krykë, shto! Jo... Po, a përshë që t'ka kopë premoja, sa ta t'ullë shukë jallë pijome, kështo, ti t'ka kopë premoja, tam, krytë, ta ka trollu krytë krejtë. S'ki nevoj për i loqë, veq i ki kështo, t'kallën, t'kallën, hajtë, se t'kallën. A po thusha? Po, po, veq që dënë ti t'a hepi dhe një kokër, pije. Që pije, hajt! E për shka mi pi këta? Pije ti, apo lip kokër, pije si t'fjot t'nonin, t'nonin rrugës, hajt pije! Hajt falë ndere, shumë. Tu rrit ndera, tung. Hajt, tung! A me normal valon kjo? A me në kujtofti që ma e mirë se une. Pengu cin këto, para me në mu, he! Sësht, qesh? He? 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 Kam kjello! Kom dhon hap! Qysaft, a di që ti shtin, ngoj ti shtin? Se që a ki, bo, ti a ki kom zonë kokrat! A jenë janë që a bëmja! Po e pos mira kokrat! Që ishtë mira kokrat? Po e pos mira, se që a ki ti po gjithu! Këmbës, për të jetë! Edhe tyja? A po drilë të u pipu? Që të apeshe, e që këtë mua që të rëkun? Ti që shmakelon këtë fast një poki, mërë e për që a jetë të thonë. Po për sëllën, nuk e kam u për rëk, nuk ma dhe më ras një kokër, o feri dhe mo. Pa e normal, ore, për nuk bërë mërë. Ore, normal, ore, për që a jetë të thonë. Shka ma gjithon të mu këta. Në, në që keni që, nërë që, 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 tonin, që, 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 që. Më se pëfsh. A më boni nëjë sen, që? Atëherë, para se të vazhdoj me pikën e dytë të humorit, do të bojmë edhe një prezentim të shkurt të një spoti më të ri të grupit tonë Proben. Unë e këshaftu monin si lideri bendit, a këshë mujtë marë të? Ha, dhe mënë.
Këthau. Më pas di që i ki farmerë ka të shkynë, s'kesha quqë aty ku ke konim shë. Si kom të shkynë, vërën. Ha, i pas këtë kevne. I kom të kevne. Ha, urno. Mon. Urno. Ta kom ndru onën. Ko ka ma interesant për i këtu me këshyrë. Po dhe, bëkot nuk thuj ndraja onën. Po. Do këtë ma interesant. Karqi kolegve, një spot mi e këni bo? Po, vërën. Hajde lujmë që qekë. Edhe, që është ka lutë? Mirë shumë. Kush e ka bo spotin? Spotin e ka bo produksionit Think Creative, dhe me thonë Faruki edhe regjisori që është aty Gzimi. Mirë, na du të ashojmë pas pak spotin, okay. Në du t'i pësë edhe bendin, që... Ja i një kontra? Po i një kontra, po bendin... Pro bendin gjithmonë në rësi. Me ja peta në i përmesin tra. Për që ta? E kemi bo. A që ku del ti, dhe me thonë në kohë plani me qitë typi i grupit? Po, nashta. Kërësurja tre me kom probendi, së është me rëndësi. Mirë, me pas di që atërë, kërë i kini prej flokë, kërë i kini prej flokë ti, mja pas lona ti tjetërit, se pas ka... Jo, i kemi, i kemi. Adhe, ndo këtë i kina pasrujt? Po, da ja lej, ka morë në Amerikë me veti. E, spoti, hajde lujmë që qekë, a kini gjiru në shprejt, a që shopuna? Pse? Qysh pse, po aty në midis njoni pjantarve, spotit zi futë. Nështë të ndjekë shkëm. Valona jo është një Amerikan, Zezak, që është pjesë marës në klip të unin, ne falemderojnë Gjerikon, është basketbolist i Gallë Prishtinën, që kemi ftu, kemi ndosh me bodi shka pak ma ndryshe klipin, pra të arsyje e kemi thira to dhe pesë që ka arsytu vetën a që konë aty shumë. Unë do t'i marë në pytje pak edhe këta pjesën tjetër, bendit se kur së për folin, Probendi, toni një prej antarëve të vjetër bashkëme, mas një kohët gëtë botë a petë spot? Se si një dollë kur para kamerave? Qysh ka lutë? Shumë mirë, super. Mirë, aty ishtë të veshë si sultana, si padishaha. Ta vanë si sultana. Ta shojmë spotin, t'jallojmë publikut me vlerësu. Okej. Një kongë pak më ndryshë për jush. Po, është një version, po një kongë e... Dhe qune që e kemë përpunu? S'po ves monin, po të ves ty. Okay. Pse u botë katër? Ka pas një mungesë bend, është një arsyshëm është, do me thonë, edhe një antarë. Do me thonë, ju ka mungu një gitarë, bas gitarë. Definitivisht një bas gitarë, po. A e ta shojmë, a keni me pas sukses të ardhëm. E veç për të këqyri si gjyna. Pse? Për pres me të arë frujnë, mas e ti mas shumë të që i frujnë. Aaaa. Qy shkallove në spot? Shumë mirë. Si antari, pëmdu këtë spot i parë për ty? Po, është spot i parë që marë pjesën. Kush piskat ke mas shumë të në spot? Djetë, shefi. Shefi? Piskat ke për punë të organizimit, për sene, për medalë ma mirë, ma... Më mledhë ekipa me bëhe sa ma shpejt punën, me organizu, me kry klipin sa ma shpejt. Tash keni njësë edhe sezona dorsmave, me knu edhe vetë? Edhe pak, po normalisht që po, vetë me knu. Suksese. Faleminderit. Bica, për pak me thënë brica. Nalja pak dritat, se pëmdo këtë ka pak dritat, a jo, më falë, pikes dritat. Ashtë tja parë dhe që jenë prallë? Po. Qysh po du këtë ambienti? Mirë shumë. Qysh më sëmë tujë? Jo, shumë bukërë, shumë relax. Relax që e mirë. Së të kumë po asë njëherë me grupe tjera, me sigurisht të kini përvoj, po... Po, kumë bashkëpunu që mësë mi përmanë, tash me disa grupe, edhe në fund, erdha në përfundin me bashkë me problem. Një kom shok të vjetër edhe njif mi ko gjamotë edhe kështë që marë me anë që Po të zimirë. Suksese të shërë. Fandirë shumë. Mon, më tha që shok të vjetër, kështu që më së mundon më thonë një mjëri. Plak i ri. Kushe ka bo kongën, kushe ka bo tekstin? Po valen, konga është e Koza Nostrës, hajde lim që qek, dhe më thonë është rak, po na kemi ndryshu pak, kemi bo aty në spot. A kemi marë drejtën, se tash drejtën të autorialit, po? Po, pa tjetët kemi se du me...
atë kolegun tonë, ne ka dhënë drejtën, edhe vetë ne se kemi ndryshu se në Kongë, do me thonë, është Astrid Stafa me Saz. I kemi dhënë kohje pak tjetër Kongës, kështu që... Pak ma shaposhitet. Po, pak. Qa pe anë pazari, që përthuhet, Riza Dolako për ndryshe e ka bo reorkestrimin, është inqizu të Flerën Bëshnjako, kështu që kanë punu njerës shumë të mëdhej. Grupi që ka bo spotin? Grupi që ka bo spotin, Think Creative. Think Creative. Think Creative. Jeni të knaqën me punën? Shumë. Atëherë, ta shohim, pjesë spotit janë edhe disa manekine dhe njona prej aktorëve tona të prallë me Tupan. Shkojmë me klipin. Atëherë, pas këti spoti kaq të bukur që është premier për ertëparën televizionet tona, pikërisht këtu në First Channel, thojnë kur ta dënë, ta dënë. Ta shohim, apo ju dënë edhe probendit me këtë spoti njëri. Suksese? Në qashtu të thapë. Gadi tu! Atëherë, vazhdojmë edhe me pikën tjetër të humorit, do të na vjen Mihonja. Mirë mbrëma, Valer. Mirë mbrëma, Mihune. Jam ardhur me ta kallëzu. Ode? Një befasi. A. Unë isha mi lypë qatë të pore prej befes. Se i nisha dhe farzona që jënë vishin prej parlamentit, 2.000 euro jënë shku këtë. 5 milion euro jënë shku këtë. Kërejt po bëjnë 7 milion euro. 10 milion euro ishin shku ndërtimin e veceve publike. Tash hev ljove, ljove, pa të vecit këta veti kanë honger. Edhe 50 cent një pas ka morë këtë mudikosh, ngëni që apo thëmë rej juve depotet. Bëj holi kusht ishte ngishtat këtë ku per juve që akëm ju gjithë. Pisat e zonav, edhe që shtë valën t'jem njës shkollve të pësht, t'ku mor aksion. Aksion, aksion t'jem dhe zalon ma vinju, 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 ose cili depotet që më nejke me ikë ma shpejtet se tjetri. Të bërtit ndim, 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 na njo atë këtë help, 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 dhe që ishin mjetë prej kohës komunizmi që se dishin anglishten, bërte që në po më që veç mrena 3 sekunda, njëri, gjonë se këmë po parlament. Edhe të këmë shilë diren, të krap, e t'jem hi me fshi parlamentin mi gjithë që ato farpore, ku jenë hup, ku jenë mitë. Pa di që është lakmëva edhe onë e mungullë në karik të kërë e ministrit, kërë e poshë gjithë atë farë karike, atë e mollë dhe sa përbetë. Ash, hajtë, shkajtë e prëvej që është mungullë dhe Mihonja, e t'jem shku t'jem mullë, trap! Kërë t'ja ka njësë me morë një farë në ziti, krap! Tu më kanë hi dy t'ila në veshë. Ash, oj, ljove, që o bu, tu më ka do një televizori madhë, trap! Ma qëta të of edhe ën. Thash jetë t'i be Mihonja për të nol. Ënja ku mbove që kur t'mu ka zdrit, rap. Thash për t'i be për mardi këtë rrunin për qesën për së qenel. Veç kur t'u ka dol horta e kësuves. Aj nuk ishkon televizor. A i shkon krejt hashim thot që për parashikoj ke qa ko mu bot 2014-en. Ja gjitha krejt dokumenta qa ko atë. Kur pesha Prizrenin, Gjakuven, Gilionin. E ljëpësha Mitrovicen, ku është Mitrovica? Se Gjezha. Pa ja i shkon Kosova dokumens 2014-en. Thash, hajt hit e këqyri Kosova dokumens 2012-en. Që e Mitrovica? Haj, 2014-en, nuk e po shkërkon Mitrovicen. Ash, ljove, ljove, që apo bëjka me neve kështë? Ash, hajt hit e këqyri me kupen, që apo bëjka në 2012-en, kupa maj e parlamentit. Ash, hajt hi, next, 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 next. 2014-en, ma qëtë ke kupen, gnej ka të rego i gjelë, bërë të thonë, hajt despica, Kastravica, pa t'li gjonë na trongu i të presë, hajt despica, Kastravica, pa t'li gjonë na trongu i të presë. Thash për tybe, hajt e këqyri këtë farë vetë vendësjen që apo bëjka. 2012-en vetë vendësja midis parlamentit krytë për pjetë të fullë sa që mëjshin. Thash hajt hit e këqyri 2014-en,
vetë vendosja radio taksi Prishtin, Tiron, bëjmë bashkimin këmëtor, hajde për munukta! Tukë! Ash hajtë të këqyri me këtë fartë për dykën që po bëjka, po hi dokumentës Kosova 2012 për dykë, po ma qëtë qeveria e Kosovës, edhe këta yllat bashkë me një farhone atë të tra. Ash hajtë hina, me në qësë po pretë keme këqyri, 2014, pas kur të më ka dollë një farë koli, tukruk, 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 koli zi, më kanë qelë dy dyrë të hekret, krap, të më ka dollë një farë hone, u selë ke hona, kështë të rap, për dykëja, në 2014 të lukilën honë, Hale tu munu njoni tjetrit me halon kile, ku, ku. Thash po këta për dykën e gjeta, po hashimi, ku është mëre hashimin që nuk e posh heq? Po hi në 2012, hashim thot që i kreminister. Haj thash të hi 2014, s'ma që të ke kërkon hashimin, thash a këka po. Kur që që këho ma posh me një farë si folderi, vëgela që shpi ju thëjnë këta, 2020. Haj thash të hi 2020, Kur për shkruna të tha, hashim thoqi, niset nga Skenderoj me pjot fluturuse drejt planetev djelure. Edhe para me në atjen djel të ju premtu ufov, dhe ta sielëm ujësielsin, djel, dhe ta bëjmë autostroden hën djel dhe bashkimin e të gjitha planetev tjera, djel, Venerë, Jupiterë, dhe atje të premtu e. Ta shpej ty, beon e hashimin e krejt këta i këqyra, po pëse këqyri që apo bëhet me pëpëll mëre? Po hit e pëpëlli atë 2012, pës të më ka dollë një farë rypi rëmëllak. Pëpëlli rëp! Ta shhajt hi 2014, po më del një farë rypi, po rëp maj hëll, rëp pa katrom, heq! Ku, ku! Ta shën e këqyra me pëpëll e me partije me krejt, ta shpo pëse këqyri që apo bëhet me mihonen mëre? Po hi, a ju ka kujtu hashimit për mihonen? Hina dokumentës Kosova 2012 në mihonja me tabak në dërë në midis parlamentit dhe qonë hollet prodhë me të panë. Thash, hajtë 2014, mihonja arrinë mi ashnësh dësi të zërës qyre, para me në ku, ku, thash, bravo mihone. Thash, po prodhë me të panë 2012 në First Channel. Hajtë thashtë hi, next, më nëzisë, po pretë keme këqyrë që ako. 2014, prollë me të panë, Kina, kinesët mo nuk po egzistoj kanë, kerejt kinesët po shkrishin të kesh prej furev të prollës me të panë. Edhe nuk kesh mo madin Kina, madin prollë me të panë. E jo, që po keshni, kënëni, kënëni, se aty po shkruj ke që këshmi ju shtirë zoni, edhe mo veç loj me të kini mi dhoni, dhe ato ka sa bohi që përë. Atëherë, shkuj me bloku në portë të marketingut dhe do të këthemi pas pak edhe me mesafirën tonë për sonde. Një bugroshe e vërtet e skenës muzikore, Shkenda Dubova, marketing. Për shtëpit dhe banesa tuaja, mendon saloni i mobiljeve Walker. Garnitura të rehatshme për rehatin tuaj. Dhomat e fjetjes për gjumë të rehatshëm për ju dhe fëmijët tuaj. Kuzhina dhe trapezari cilësore. Në një vend të përshtatshëm dhe të duhur, me traditë shumë vjeçare, mund t'ju plotëson të gjitha kërkesat me mobilje bashkohore nga saloni Walker.
Global Hospital njofton pacientët se e kryen tretmanin e IVF-it me protokolet më të reja botërore dhe me koston më të ulët të terapisë. Fal specialistëve amerikan me shkallën më të lartë të suksesit në IVF deri në 80%. Përndryshe, Global Hospital ofron këto shërbime mjekësore: fertilizim in vitro apo IVF, lindje normale dhe me operacion cezarian, operacione me laparotomi, laparoskopi dhe histeroskopi në rast të cistave apo tumoreve benigne dhe malinje të gratë. Operacione ginekologjiko-urologjike në rast të zbritjes së organeve dhe problemeve me urinim, si dhe të gjitha analizat dhe shërbimet e tjera perinatologjike dhe ginekologjike. Global Hospital, spitali vetëm i cili e ka sjellur suksesin amerikan të IVF-it në Kosovë. Termini para praki domosdoshëm, telefoni për kontakt 044-111-934. Që një familje të jetë lumtur dhe e gëzuar, duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiçi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar: diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesemi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiçi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne, ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshira tuaja. Me qendër në Bardosh, Prishtinë. Renault Center Muçiçi, gjithmonë me ju. Pas të blokut të marketingut, jemi këthy prap me prall me të pan, është koha kur eftojmë edhe mësafirin tonë për sonte. Sonte është një bukuroshe vërtet, thash ma jertë, një këngëtore, e cila ko mas kohë po bën ka i spot bum, një mis, apo konkurente për mis. Shkenda Dubova. Valo, pëse s'po vjen me më prit këto mu, unë e marë të ditë. A, du të morë në të mundë të mundë. Se dita si u shkenjë, ju kini në gjitë mojave të suksesit, është pak ma të lashe me shdrypë. Zakonisht, ku shkenjë gjitë të mojave të suksesit fort, nuk shdrypë më shkallëve, karriera nuk të përfundon të shdrypë shkallëve që shkenjë gjitë, po veç e bën një hopë të gabune dhe bam, me humë dhe bufë. Jo, në mora për tjërë sanë, kur vinë një skenjë si kjo, unë e kam emocione. Hiq as më sutut, as më sudrit, e di që ki emocione, për tash si të ulesh aty, është karrika vetë që të bënë masajsh. Më sutut. Një duar të rëkitja për shkendër. Për shka emocioneve që kalzon? Se skena më pëlqej shumë, edhe kure pash, edhe mbra pas skenës më pëlqej shumë. Kërë pash në montaj. Ka hec Kosova, jemi të hec për para. Shumë. Po duhet edhe me skena me njek, se në tjera. Kem bukurin qeveri, kem bukurin pëmna, kem bukuri rrugë për në ndreqën, gjithë ka po zbukurohet, kështu pëse më shpër ndreqë edhe skena. Po, super, ju përgëzër për këtë skenë, se shumë e mirë. Shpesojmë që ta bojmë edhe matë mirë në tarmën. Edhe skena ku gjo nuk është thot, do këtë bukur, po, kër është mësafiri mirë, ekipi mirë, aktorët e mirë, muzika mirë, udhëci mirë, mra paskena mirë, e bën edhe matë mirë ato. Kështu që lirësht që të sohu, shlirohu, një ju mirë, se... Shok t'i pas në këto, shu që dhe përshëndes bitësën shumë, bitësën. A me t'gjopë shumë t'asha? A e misë t'i filë në buë? Qërë, këti ja kom shkurtu flokë t'y t'i nëzërri. Ti qesë të i edhe ja. Karrierën e kini si konkurente për Miss Albania 2005. 2005, po. Ate e ke qenë vitë 16 vjeqare. Se di ki thuj do regla, se do këtë që ka qenë regla 18 vjetë. E di, po. Qa me bo? Në është akom gënyu? Kanë qenë nja 5 vojza nga Kosova që në atë kohë kanë përfaqësu Kosovën Miss Albania. E di që ka qenë pjesë e përzgjedhjes Antigona. Po, Antigona. Njëna për atën dhe 5 vojzave ke qenë ti. Po. E kështu të ashtë qyshë. Në mision, po kini emocione, atje kërë po dilni për Miss në bikini, në të heqë, atë së pëdre dhe heqë. Jo për emocioneve, po për thëmë, bile me njërë të në skenë, pak, fto. Jo, mire ki. E kena pas të, po,
apet kur donjëri me kur shkon dikun me konkurru kur tash një garë me gjithson këtu e marr për çef, kështu që s'e marr për garë, se garat i kam pak edhe fiksim. Kur shkon njëri me konkurru është më ndryshe. Edhe atje e jep çaq maksimum me shtim udok bukur, se atë shkon për bukurisë, kemë shkuas ka të thojnë menquri e ata. Atë kemë shku për bukurinë, më dok bukur me rëndësi, edhe çaj është me rëndësi. Ka pak besin, ka pak sjellit ato. Normal ato. Bona dhe shumë senet ja. A mendon që mas i ke fiksim gorat, a mendon që është dosh ti më punë në misat vit? Po, nuk e di. Në ashtë edhe punë, jo unë të kalëzit drejt, unë e kom qef më punë në mis, pse jo, kësha pas qef me marë pjesë, me marë vendin e parë. Po, mas i malan mis busqeshjen, mu duk si kur vendi i parë. A ka ma mirë se më punë Sharmante. Mirë që të ka njopë mis busqeshjen, para si mi njopë shmimin e parë, aty se të kështë njopë mis vaj. Tu kajtë, kërë... Atë vitë u zgjedh Suada Shrifi. Po, Suada Shrifi. Kujtoha si sot se kam qenë publik atje në Tiranë Palatë Kongresave, edhe prej aty e kom një fotografi me Sali Brishën. Po, aty jemi taku edhe kem bo një fotografi. A më ndonë që jemi a bukur se Suada? Po. Shumë vetën a ka thonë që nga përngjojna shumë në Suadën, edhe zdi. Në sy. Suada vjen të une, është mike, është pistem edhe çdo fotografi që e bojmë edhe, se unë e babin e kam fotografe edhe, çdo fotografi që e bojmë ose diçka, krejtë nga thonë që për gjani shumë. Zakonisht gjitha këto që janë, dhe më thonë... Vetëm është ma e gjatë. Ha, është ma e gjatë. Është me ka një plus që është shumë e gjatë, jo ma e gjatë. Ato? Është me e gjatë e me atlite, jo me shtikla. Ha, me shtikla, me shtikla. Po hupin ato. Po e në shkollat, po e në shtiklat, po e në semat. Zakonisht femrat e bukra jenë cakje thashëthemëve. A je pjesë thashëthemëve, sa je? Po, unë edhe... Ka njerë e kam qef më konë pjesë të tëmëve, kush s'ka qef më konë pjesë të tëmëve, po, i shkon mirë për mirë. Dishka për mirë po, a dishka shumë keq, nështë në kish prejkë, nuk e di. Së më ka bo, së më ka ndonë. Po, për momente që vendos njerë me hinë të ujtë në të show bizit, duhet më bo gati që mujnë me folë, me thonë gjeshka. Po, duhet më bo gati. Me shkru. Me shkrujt. Po, si kur një artikull të shkenda si në kone Zhadës. Si në kone Zhadës? Zhadës, po, që ka qenë më ka bo, dhe që shu tash pëse. Edhe se për shemëll tash ma shumë të në modë është kështu kjo Dafina Zeqiri. Po. Për gjeshka po shkruj. Një gjerë mirë api fletores, po të dhe që se kesh një gjerë, me kesh një gjerë që tu, se kesh një gjerë që atë. Veç po rrinë të shkru. Jo e shkon të boqë ështu, e shkon të boqë ashtu. E shumë senë tjera. E përmenda që ki babën fotografë. Po. Që do të thotë të dënë fotografinë, sigurisht edhe e rritë ma do. Po, po, e në rritë. A është pështirë me pozu topless? Një fotografi që ki topless e kompër. Topless? Po. Po... Pat në altën. Po, pat në altën. Atë fotografisë mi ka bo babi, mi ka bo një fotografi tjetër që ka marë, me thonë, umësu prej babit, ka marë zanate, babi e mi ka bo. Nuk është pështirë, mund pëlqenë atë fotografi edhe kisha thonë me plot zemër që si kur tisha diku njështë, ose nuk isha marë me muzikë, po isha marë vetëm me... Me modelim atë. Modelim me fotografit cilër ti përmendit ti. Kështë posë që e pa? Po, ato fotografi më pëlqenë shumë se të regojnë një... Femra është sikur një farë kornize, edhe bukuria e femrës është trupi e ftyra. Edhe të regojnë një... Unë e ndina shumë mirë edhe kur të bëja si fotografi. Nuk e shikoj ftyrën ose teshat ose... Unë e shikoj vetëm trupin. Po dhe po, po kur kisha kalëzën. Si kur s'kisha kalëzën, shka. Po masi ke vendos me pozu të plesë, pse je mbulu masi ki pozu? Si je mbulu? Me flokë. A po, e po. Qa me gëmë? Unë i dua të fotografi, jo ta mam... Zakonisht zdi a ki po, kur përshamu binë flokë të në sykë, shto ade, ja ban... Nuk i du fotografi që ekspozohet komplet senet të intima, ajo është jo. Mirë, po i du atë fotografi që është artë, se për mendimin të ema e fotografin që se ti mbulon pjesë të trupit tënë me flokë ose me qka do t'i qka, dhe gjysë më nudëm, me thonë, ta më mështu, atëherë ajo është artë, unë e kom bo artë. Jo, ta mama ashtu, ta mama qështi pëthu krejt, jo, edhe jasht më konë edhe ashtu s'kisha... Më konë me të kuptu të gjithë që shpë kuptaj unë. Isha Allah më kuptojnë, i kam pa fotografi, edhe gjithë ko me boqë ashtu fotografi,
Jo, më shumë. Zdo më nola? Jo. Ne, se në qëtë kohë në sajë e, se ku të... Ma vonë kime pëjtu me dole edhe për pasaportë, për leje, kur të lodhësh. Por se që me e një buon shumë semen. Po këthejmë pak edhe të muzika, me kongën që sa koje. Po me kongën prej 18 vjeqe, me thonë... Po më shtemi tregu vjetë, ta më po du me jullë, serë përbëj, serë ko po hypi të një zjeqë që i po këshyri me ullë. Jam shumë e rejë, si kam shumë janë 22 vjetë. Prej 18 vjeqë, do me thonë, që mirë na ta mamë me muzikë, mirë po nuk ju kum përkushtu shumë. A të thëmë drejtën, se... Po, e kom pa që një ka i kongë trollë, që është të sama përqëmë. E bëj, një ka i kongë trollë, kompozitor kam qef me i gjithë shumë mirë, kom pënu me shumë kompozitor, një ndërtasht edhe Bica që ma ka po një kongë të mirë. Edhe kjo është puna që unë e bëj më shumë, mirë po unë bësh që me thënë, e bona unë një repertuar timen për 5 vjetë, 6-7 kongë, që krytëm pun tashtë për momentin që jënë, më shtetë me bo ma shumë diçka. Nuk e mora shumë. Hajtë të bëj një, hajtë të bëj një, u mbledhen ato, e masi që u mbledhen e pashe, kësha një repertuar shumë të mirë, edhe që po mija vullnak me fillu me bo diçka ma të kje për muzikë. Edhe që është njështë ma mija në fotografi apo në muzikë? Në fotografi? Në fotografi ma mija. Edhe muzikë mirë, pëse jo? Po të poshë dikur në internet që kjo dhejqë edhe në zhurë ma shohë. Po. A kur e rastishme? E rastishme. E rastishme. A vetëm pëse ka qenë u dhejqë, aju themelusi i zhurë ma shohë të është i gjelonit edhe të i gjelonit? Po. Nuk mu me edhe me thonë bashkë punë, ata janë edhe... Mikë të shpisë toni kemi, një fëmijë që sa ku edhe... Po, edhe më frunë, unë e pranova, me të rëgurej pazit e me pranova si kisha qef, pëse mësë me përvu edhe që to? E të rosh, kur afshë, më së rosh. Edhe sa mirë, pra po kërën të e një, që që i ka 10 vjetë, thajsë të 2, ajtë, ta bojmë, del mirë, del mirë, del mirë, sa po shkurë dhe kuna, me gjithë se senët po mesin internet. Po jesi, mo. Mesin, mesin. Në gjitha këto senët që i ki prejkë gjitha nga pak, të na këtu trajtohër si një nga këptohërët ma seksin në Kosovë. Apo, falenderi që. Mirë, mirë që më ta falenderi se pyqja këja të pëngon kjo. E jo, si la femër s'ka qef mundi bukur e seksi, e vesh mund të nërajt vetëm, mund me thonë një onë, du, më kone menë që vërë shumështë. Dhe me thonë përgjit... Dhe mirë që më minde të pinkojnë si femër seksi. Që sa mirë, dhe me thonë përgjit që tjetu mi apë shumë të sinqerta. Se zakonisht se cilën që eftonë mësafirët, thëtë, jo, unë nashta, kur s'ka qef më dokë bukër, po unë kom qef me mjof si kongëtare mjo, jo si kongëtare bukër. Edhe pse ndodhe kunder ta. Ka gjuën me 1000 euro në fejzura, në extension, në tesha, në thoj, në piercing. Krejt është aja, krejt investim është. Investim për të dukë bukur, jo për me pastru me ndjen të andë, ose me investu me ndjen të andë. Gjitha ato investime që i bojnë, mune mi kry njëzë shkolla në Havard, me fustana me sena, është ashtu? Po të po më interesant, pëse për para investojshin shumë gili e këto, i bëshin me ka 30 metra fistona, tjo. Tënë këtë investim s'piblini dhe gjysë metre ma të e për fistan. Shumë shkurë të shka përbohës, qëtë bashkë aty, bashkë të funi po gjeni me kursy. Ja, tha, më dokë seksi, më dokë bukur. A, po, harrova. Mirë, piercingin e përmena. Po. Spisho mo, me gjithë se shej ku kam jetë. Piercing në vetëm. Më s'ma përmenë, se une e kom pas shumë për zemër piercingin, edhe pse babi jam se ka do ashtë tëqë, po, kom thonë, okej, s'peshpoj veshtë, po përshpoj piercingu në vetëm. E tash, apo nëjnë ma mirë me vetëla? Ma si se kishë pu veshtë, apo nëjnë ma mirë me vetëla? Po, po një. Po që shqohat njëri e shpun në vetën, të i bë birë vetit e në tropë? E, po, që une, se di, ka njëre, kur të është njëri adolescent, dhe i ki 6-9 vjeshtë, a menon, nuk menon ma largë, është aja shumë. Po, edhe tashtë mu pëmungon që nuk e kam. Se unë i mësu me paftyrën tem prej moshës 15 vjeqare, ma të pyrsing edhe kur pesho, kur po këshyna ka njëre pasyrë, nuk po... Edhe është vend që shijet. është vend që shijet, po mu, edhe shumica njerëzë më ka identifiku shkenda me flok të dreva edhe me piercing. Edhe me piercing. Po, se qashtu edhe në shkollë dhe gjithë kënd. Kam do piercing që nuk shijen, për shemë, si luta ta shqipojtojnë. Kishë pas një piercing me i van këtë jetë, ta që nuk shijet. Mirë, a ki, dhe më thonë që si bira, a ki halon trupa?
Piercinga? Jo, piercinga? Jo, jo. Më thonë veç tu? Vetëm veç, edhe veç ta shi, po një ma mirë, si pip në i bërë. Këtë punë në piercingi të në di që shta kanë hekë, po së po dija po pole ma jo. Mu e më karo, po mirë. Folë mund, nëse kam probleme, folë. Se mjen i nati, prej i nati, së po du ka njerë me folë. Je e fejuar, edhe dashuruar dhe në vesh me të fejumin tëmë. Edhe aj, ma shumë se une. Edhe aj, ma shumë se ti, po po shë si diploma, po shkoni mirë, po duhi shumë, po në gjumë ta hekja. Në gjumë shumë për njën i titrin, në gjumë ma ka hekja dhe... Jam të dy shumë së ma ka po për i nati, po isha ala jo, se mu vetë në patroa burmja poshtë edhe isha duke o marë me një punë të ashtrej që e kom hape dhe s'kësha ko poshtë e nalë të usilë edhe... Po, unë po dyshoj që ma ka hekë, isha ala ma prana në sikur unë e... A ta ka hekë në kërë? Jo në kërë, jo. E ku? Jo në kërë, në gjumë, gjumë ma ka... Ose ma ka... Ose më ka mujtë me ma hi me diqka, ose më ka ra vetë, ose... Po unë e gjithë ndonë kështë që diqka më ka bo... Jo e thashë mëse në kërë në gropa, ati të bënë për gropa, bam, bam, bam... Jo, jo. A i kërët pja shliran të në ta shafa, leni pjërsin... Jo, e di Hajt të pëvnëj, mas nesit unë gëmë. Ka pon të shliru shrofaj. A shqyqa. E ndërpresim për pak tu, për të vazhdu me një pik tjetër të humorit, eftojmë me radhë Kalemi. Hajtë Kalemi. Uha! Jem ljodhë, jem tesh. Se, shë këtë i bo? 5 gjarë vetë sa bohet, jam të mishë mene për shpi. Mi? Po. E me shto për mëtë mita? Qe, me shto. Vepi, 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 sa ka të hua. Me papuqe? Ka me papuqe. Me mëtë minin. Tape, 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 tape. A, disë farë mëtë majan. Gjithë ditën me traktar me shkeqën e mëtë. Ke mëtë me papuqe. A shumë ki minë shpia? Shumë? Po? Pasha familjen plët, një 40 pisa bojt e stashe këmyt. Me këtoj myti... Me shtoj myti, me shtoj shkruj. Që vëllohi, bilohi, me bo, me dit, policia, që këmyt gjitha ta. Në vend brëmbërgosit për një 10 vjet. Me myt ato se me myt një njeri, që ka si jetë majan, që e valë. Ju e që i kësha myt, mit. Kur, nuk kam pengu kur ata vetë sëtën e për shpi, edhe që ka pak me hamë. Po e, janë e se në mulja asë dhe u ka pak. Fërë të fërë të më bëjshin shemë në fleqin sene. To hongër bukë, disha në salat me morë ujtë një me pi, kërë isha, e gjojshë aty në vendemi të hongër bukë të ma në gjyllomi. Edhe dojke ka shurën e morë që ka tje për i në të temë. E, birë, ka me botë, edhe bashkë qaj që, e dojshë ma shumë. U qesha me njekë hiken birë. Unë çaj sa ai hiken bir. Unë on sa ai dirke. Unë çaj sa ai hiken, unë on sa ai dirke. Hin bir dirti bir, hin dir bir. Aha, prekstar. Mashtun zullumin. Ja fola, E të mora dhe të feju në temë, dhe haqë flenë shpi me to. Ajo të të këpi mjëve. E e tunë që pa tutet, e unë ridhejke, ata për e në të vishë në sërshën rejtit. Vrë, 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 vrë. Janë i se të po me mituj. Une, shka bëjshë anë me në mëse temë, bëjshën edhe mitë në mëzveti. Une e pusë shanë mëse temë, edhe ato pusë në mëzveti. E kem quj dita në kote sa bojë. He virë, e të marë që to, kujteshin që spingu, se jem shumë i zaj botë. E t'jo hinje. E dinje, e dinje, e dinje, kërë kam po që kam premeri që janë isë mushke. Dënë natë, dënë tavanë, dënë supë, një dyanë hinë festmi dhe të kom hinje. E dinje, e dinje, e dinje, e dinje, t'i bona gjakë, po më dhëmë të shtatë që janë kovlasë, një e kojshë, në që janë mes, në amet, në amet. Tu shkepen së kërë dhatë, rakë, dënë natë, trenë, hinë salën të ngojën, i kanë hinje, a kanë bobës, e të më hinë shpejtë, e kom zotë se i pati argonit, e të kom hinje. E dinje, e dinje, e dinje, e dinje, kërë shplej, e kësha pas, oj, bobën. Ate janë hine e gënë bobës se ka këtu që i pështë boba, se boba gjithi pështëti. Po kësë javë shmurë t'ja ngulla, hangër boba në në t'yni. Liqit bëjshin shërë, po i pata hali, kur vike më safiri, për i noti me t'bohor, vizh vike si zëtë një i kënë dhe më qërë ke mund shraka të, durët ma shpin e ferë, të ferë, të ferë, shkoj, ke unë që këtë boba, e di ke që zguzemi mund shpi bobës. Edhe pike cigare nëse mi e për i noti që këtimi në fjull, finjo, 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 e zgat ke durën, hake këtë kërika, bala marrë me bobën. E qysha nuk më shemi dalu bobën për minit ta? Po e që farë më për tre me bojnë sa boba. A disa të majan. Që gja ta, shka kam një me të malë. Ajo është i malë, së një delme. A ti zgudzaj me anis në mytë vetë parë dhe dhe i për Gjermanisë.
Ai edhe këndën është tonktore, femën është 23 vjetë i ko, mesa zgjel, edhe është femëna mini ma seksi piket mirët Kosovës. Pasha fa, ku gjoso kë, shka kam një metë malë, ajo më po drome e zëtëni, ato se ma menë kërkosh, babë gjyshë dhe keqë është tjekra zati. Ajë, lo, tri lufta me kapështu, Bugarit, Turqisa, Serbis. Ja, jasko me to, ajo zëtëni, me uj, me rrëj, me struj, këti komrana, televizorin keksi. Po, a? Po, po. Plazma keks. Plazma keks. E qaj mini madhë, është moshkëla femën? A? Ja, femën, femën. Femën për 10 shtuhet. Që shtuhet, ajë që fësa femën e të nëjë mini madhë, du të mi pasë dhe minin moshkëm. Ja, ja. Qiftë për to s'kevit, ato e mojna me mzatë. Zdo vjetë ato e mojna me mzatë. Po, tash mzoti e ditë datën, shkonë si dhe rejtet për mzoti, po tutët pak se mini bishtin e gotë. Për tutët. Shkurta e bishtin pak. Mini ta? Ja, këm zhjetë problemin, ja! Tash ja këm shku, minjoj meqëm, ja këm shku datën, aty tash e di mini datën, si ti vje vokë, ti vetë e babishtin rakut. Po, mzoti pak i budalën, po këtë që o ljubë, mzoti si zonja bre, mo, mini vishpi kishët, vetë në vetë ti spedin. Që shko tam, mi matë meqëm nuk ko. Pa shra familjen, 5 gjumë i fletë, edhe ma trim s'ko, edhe ma i meqëm sa shenë foqë, edhe ma trim s'ke policia. A keni po, një tërua mi qikaj, që tërua të harë gollin. Po me po me nëshua to, kejtë, shkipë, i mitralicët i përzen. Ka jekë shumë, meni, shaka dhe shka ka jekë, ku, Serbis. O, vojtë mërëthen. Ka dhe kisha konë bërgë me Albin Kurtin, me Adem Demoqin. Sen më të pështë të thasë shkitë nuk ka. Shku më thamë bërgë, një edhe që në reshin. Në eshte në tha Adem Demoqin me një dhumë. Kne Albin Kurtin, kne, tha mund të më fëtën, tha me i birë të mund. Njik! Këna mërshin, tha pitje më neshin, tha që pëmë babo dalë. Ja për thëtë Albini kështë për ty, ja për thëtë Adem në hahishë shëshapet. Rëp, lidha që në kanë rej, tha e bëj lullë. Po tha, për ma koj, tha nonën mirë, me mishtethe, tha ma bishin mocën, tha ma lashtin të birë ato. Ketë, tha i bajsha lullë me rejhe me ketë, tha për mocën së një bërbalesha, tha më në pasongën, tha kësha bo lullë, për nuk om hangë, tha për mishtethe, të mirë, tha vishë me lpike. Rinë. E, shë kështë të thonë? Matë pa marashëm, sa së shkitë nuk ko. Matë pa sjelëzëm, tha ndaj femës nuk ko. Të pashtër, tha, gjombrë haska në pa më bonë fëtyrë tukës. Ketë, tha i bajsha. Mo, edhe mosën tha e bojsha, kur vike tha, qëtë niki, e unë po s'ken gojë, tha që s'ne bojsha. E pa shkaj valën, se tash kam mi shumë, e tash me lepak. E kum në gjithë një ide, i zonë me lepakmit. Qysh me lepak? Qysh se dina? Jo, unë e kum po që me lepak i zonë, po s'pe di qysh përdoj, qysh zhjet mini vla me lepak. Me kur të di, po me lepak. Njëra ma moderne, me zonë mini me lepak, kur ju ka të zaj. E vetë e konë sa të venin, ku bëtë me zonë minin. Për shemë atë qëtu, e merë shin venin, e lonë e terë, e merë lepakën e qëtë. Krap. Shkone zgjidhe cilin mi pëtë me zonë, matë mojnë, kap e kop minin, e lynë edhe minin me lepak, i le që të muterë, i frujnë pak, fu, edhe asoj, i le pitë kur shku qëtë mu. Ki me zonë, sa glomë. Halaj, po, ka farë të më shtove. Shkuva. Notën e mirë. Shkime në alatë. Një shtotën konga tutu. Tutu, pa. Qa ka dosh në të notuaj? Më së tuti. A, më së tuti. Atër e konë zëshkone? Po. Në 2008 konga digja? Po. Edhe atër zëshkone? Po. Mas të ndër dy kongëve bune e bjonda? Po. A thonë që bjondët njështë nuk i kuptojnë, fatë? I kini marë jo bjondinat. Po edhe ti vetë pas ke kalzu. Se pi që e bo bjonde, e ki bo kongën tis me kuptove. Kongën tekstin e ka shkujt bica, valoj, unë s'kam aty të bëj me... Me të tekst. Bic, për i nati ma pas ke boti, a? Teksti këtu për thot, do të të bëjsh ka do që me teket mu. Po. Qka është ajo? Do të bëjsh ka do që me teket mu. Qa shtu ka nujt me bo vishkijet, ne? Tis me kuptove, as kur s'ke me më kuptu. Po që është të ka thonë bica? Ko a kumë kumë politike? Bica, kumë di që bënë tekste për femna? A? Po dhe po, konga tjetër ditë lindja? Po. Që ta ka bo bica? Jo, Ilir Veroni e ka bo. A, Ilir, bënë konga të mja. Ti me mua ishe i pa drejtë. Nuk i dhërohen vajzës lëtët për ditë lindja? Po. Edhe ato Ilir e ka bo, po unë e kom kondu. Që ka duhet për ditë lindja?
Ai një e që është pasanik për ditëlindje për shembull që në ndeti. Po. A duhet çashtu? Po. Po deti ka ujin e gjelbt. Mhm. Ai që si ka kushtet, ndeti sun qen, ti je plot për ditëlindje, i gjelbt është nisoj. S'është nisoj jo. Ha? Nuk është nisa jo, me që se musë më ka ndohë, pe isha Allah nuk i ndohë kërpujna. E qëka kështë pas qëfë ma të flotëve më tjallë dorat? Pa, qa da tjetër, një lullë në me. Vesh një lullë mjaftona? Mjafton. Konga fri? Po. Do t'i shioj 24 orë, do t'i jetoj si kam dëshirë, se ta shumë e lio. Po. Do t'i shioj 24 orë, fri, do t'jetoj si kam dëshirë, ta shumë e lija. O shumë interesant, këto kanë ka interpreton t'i podokën si serial. Po, pikë është dhe kjo intervista po, shpe që du t'a bojim tash. Po. O është intervista për Shkenden, quhet 24 orë liri. 24 orë liri. 24 orë fri. Dush më përgjith shpe. Ska problem. Shkenda Dobova, ku do të doja t'ja njësje atyre 24 orë? Qëfëse dhe më thoni ki që ato 24 orë. Ku do doja? Po. Për doja me fillu e ditën me të dashurit. Do të kishe pas shef ato 24 orë mjanis, prej mesnatës, prej mëngjezit, apo në cilën orë? Prej mëngjezit. Prej mëngjezit. Më thonë me të përfundu në gjysnatës. Po. Minutën e parë të liris, çka do të bëjmë as pari? Më së mëtuj me të dashurin, sepse lirin e lëpi të dashurit. Në që se jam minutën e parë, atë e rruthimi ma një. Me njëherë fillë? Me njëherë. Në sabat sabaj, tërblohet. Kujt i kishe telefonu mas pari gjatë atyre 24 orëve? Si që ona i telefonoj mamit, të është spedit. Mamit? Si që ona i telefonoj, si që ona pregjumë. Në cilin qytet du të ashiro e lirin? Atirin, të thashtë që me anija. Po, po, Barcelon, Marsej, në varët. Kuna që me anija? Hitë si ka din. Qka du të merri me vete atje gjithësësi? Robat. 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 Po. Shminkat? Po. Të dashurin, për një se ma s'ku arë roba. T'ja tha o vetë në qëpë se shkoj. Vetë, vetë, vetë. T'ja tha me të dashurin e kësha njështë. Më nxese, na ma t'i tha qëpë se t'i shekon me lirë. Qka kishe lon me qëllim për mos me marrë me vete? Qka kisha lon? Na i fotografin është ta? Që mos me marrë kur me vete? Po. Cilën fotografin? Të ta që e përmendit ti. Që ata kishe lon, dhe me thonë ku këra pishmon. Ha? Po, jo i kisha lon qatë fotografi. Kujt nuk ishe mja hapë telefonin asë njëherë për qatë 24 orë? Kujt, kujt, kujt. Se di. Se di. Shpet, shpet. Se di. Shpet. Nuk e di. S'po do më shka. Jo, po s'po di, s'po mirë me në kujna. S'ko në krejve hapi telefonin. Sa tu ishte 14, si di. Qëfar statusi kishe me majtë në FB në kohën e liris? Facebook. Qështë e ma njëre në kohën e liris? E ma single? Po, jo. Po dhe? It's complicated, single. Changed, complicated. I të sinanije. Me kënë e kështë hongër darkën e liris? E nuk e di kënë e kështë ata ku nanije, të ashtu me. Në u lidhëm me... Po da? Me anije. Liris, po. Nanije, po përshkojnë. Dhe me thonë keqë ato 24 ore kështë kalu nanije. Me kënë e kështë hongër darkën. Vish më sëmëtuj me kapitenin nanije, se e fundi që ka hongër me kapitenin nanije, su përmysë anija dhe ka ndekës disa dhe. Jo, jo, nuk e di. Leonardo DiCaprio nuk është aty. Po nuk e di me thënë. Po foli për një anije në Itali. Po. Me qka do t'ishe e veshur? Me bikine. Këtë 24 ora? Jo, 24 ora, jo. Ma gjesi me bikine. Dork, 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 me qka do t'ishe e veshur? Me fustan, me një fustan bukur isha veshur. Shtu? Elegant. Si. Për i natë kujt kishe shku në cilin lokal me kanë? Për i natë kujt ishe shku në cilin papone, për kuptim, për i natë kujt me shku më dhe. Prej natë që ti si më thonë, prej natë filonit du me shku prej natë në qëtë lokal edhe me kod. Paj, na njerë të bëm vaki, ose prej natë i na i shorë, ose prej natë i na i kujna, ose prej natë i edhe dashërë të shkon njeri ka njerë. Po dhe? Po, prej natë i, po që na përshkoj. Me kod? Nuk e di me kod, me ndoshta me shorë që në temë, nuk e di. Me një shorë që. Ku kishë me flejt atë natë? Qatë natë? Po. Në Banes. Në Banes? Ose në Gjilan, në shpe. Qatë 24 orë të njës? Me kod? Vetë. Vetë. Me cilat pijama dhe të bje në gjumat natë? Pijama të mjët, që i veshë. A kështë pranu me të boshë është një edhe unë? Edhe ti? Po. Me pijama, po. Jo në pijama, thash gjatë 24 orëve. Po, ma s'ka problem. Me pi edhe kaj kofa. Po.
Mirë, morëm vesh pak a shumë që ato 24 orë fëri qyshe tek, shkojmë edhe me një pik tjetër të humorit, sonë të minea Shkenda, eftojmë Lauren Pejonën. Balon unë e erdha. Bala. Balon unë e erdha, mëre? Po, dhe po përdi që erdha në shkako. E që po këqyra ndena, bur? Edhe kjo orë. Po, dhe unë e erdha në basoj. Po, balon t'i kur nuk po më këqyrë mu kur po vi. Po, që ko me të qyrë me gruja martune? Gruja martume, edhe ti e martu, bile bile unë jam pak e martume. Që, që. Mirë dhe mirë, mora versiorë, për shka ko, për shka jotë? Le, valon, mos më bë nervos, po është zotën, se që shumë bë nervos për veti, a di për shka e mardhë. Pa janë dzirë, asojna, ato 10 euro, që mi pat marë, atëhere, nuk e lo. Kuj bë? Asojna, bre, që sërë që vjen që bënë... Kuj, së për marë vash? Ajo, bre, valon, si vjen që thotë, për shënditje, ping-pongot. Po që asaj burs për adi emrin. E qysh për do mja nëzirë ato pare? Që në t'kallë dhe qysh. E mora një plakat, e shkrujta atë që kishe kom aerobi. Edhe e shkruva qender dopsimi te Laura. E shkruva numrin tem telefonit. Edhe në klapa e shkruva shesim edhe kaqika. Vish që atë. Edhe janë gjitha asaj na të dira shpizve. Kur po më thira ja kinizja me një herë në telefon për ma bënë tha, jam interesu me më ardhë që është puna pagjesës, të është puna pagjesës, hajde këtu të ashtë ti njëherë, të na mirën vesh për pagjesë. Edhe, të ashtë që është të në ela, është për presë kur djena jo valën. E që është ti dënë mjë shtru, ku dhe ti? Jo, më rëburu në lidhje, s'ka ma po thëmë, dhe që po du që atë mjë anëzirë që atë pare, se lidhje me fitnesën më ushtrime nuk kam valohen. Ani ti aerobi. Ani unë aerobi, pëse s'po ta mund shisë një nga? Jo, vëla heq. Dhe që para pum, pum, pum. E që kjo është aerobia? Pum, pum. Shuj se po vjen. Ki me bo që ka të thëmone? U, shumë bukën. He ki dur të shutë në bajtë shtët. U, një pyte, a ki bebi ti? Beb? Beba, martume? Jo, s'kam beb. Pse? Që mu shumë, që bukën? Nuk po du me bo beb pashku në Global Hospital, spitalin Turk. Mure vesh. Urka? Po, pa bo beben që atje nuk bëj beb për ndryshe. E lune përdu mën. A një shkujna bashkë. U, shumë, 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 shumë. Ndikam, më bajtë dur që shtut, ne? Tushtu? Edhe qka të bëjnë e kime bëhë dhe ti? O, që i do më shumë. Hajde. O, që? Sa bukur në ka dalë nusja, marshala, marshala. Sa bukur në ka dalë nusja, marshala, marshala. O, që i do më shumë? Qa i të bëmë re? Që i do më apet? Pes elo. Pes elo? Po. Ti elo? Pes. Këtë lërë qysh? Pes. Qysh? Shumë bukat. E në më që ti në më. Ndikom, po shkojna me ushtrimin e radhës. U, ti në më shumë në? Ki me kësyn litarë. U, ti në më shumë. Ti në më shumë. Ti në më shumë. Ajde. Tirumu, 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 tirumu. Unë e numroj, ti shkën. Një, dë, tre, kater. Një, dë, tre, një, dë, tre, një, dë, tre, një, dë, tre. Ndallë, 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 mërë, ndallë, se po t'i do 5 euro, ndallë. Meri 5 euro vishë ndalë, s'pudi ka më lodhë o burë.
Abet? Dona, për të shtrima? Mujo, peta! Pes, alo? Këtë lirë gjë? Pes! Mujo, tino, mujo! Urna? Shumë buka! Tino, mujo, tino! Ushtrimi i radhës është për mos kujt barkut. Mos e barkë me hangër me pishu pa? Jo, me hangër me pime, tu bu mos kujt të bukur të barkut. Mos me pas barkë keq. U, gjatë një sheksi, që shtonë mos e... Hec morë se ta kështë pas të gjerë një shëshkun ministri ma atin qeveri atje, hec. Me shku të isha mu? Me bu sklika. Mu sklika, sklika, që në bëshu buka. O, ishë një dhe, që në buku ti? Hec morë është farë bukri. Sklika. Një, dë, tre, një, dë, tre, një, dë, tre, një, dë, tre. O, ndalu, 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 se po t'i do 5 euro, vishë ndalu. Ti s'po dishe më lodhë, mëre. Qka me t'bo, mëre? A pet për do në ushtri, ma? Një fuj shumë, një. 5 euro. Hajde. Ushtrime tjera, hajde, hajde këtu. Ti veç shtrajo, kjo ushtrim thiret me ndajt si zoj. U, ti nuk i si zoja! Ti veç shtrajo, rri si zoj, unë e kom e ti bo krejt ushtrimet. U, si zoja, u, ti unë muqo! Hajde, shtrajo. Dullat? Dur të mbaj qëto. Po? Po, edhe mos livret. Po, nuk, nuk. Hajde. U, një. U, dhe. U, tre, katër, një, dhe. 3, 4, 1, 2, 3, 4! Ti në mëshu, ti në mëshu! Ti në mëshu, ti në mëshu, shumë buka! Kune e ki marrë 10 euro? Ti në mëshu, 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 10! Ani, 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 let, let! 10 euro! Ti në mëshu, koma që mi fuesh! Ti në mëshu, ti në mëshu, ti në mëshu! Hajde, hopa, so bukur na kad dalë nusja, marshala, marshala. 10 euro. Ti, dhe të kanet? Dhe kanet? Dhe kanet? Ti, mu kemi jep 10 euro. Ani, unë, unë i kam të njët e da, ani, dhe kanet? Dhe kanet? Dhe kanet, po të të eki për mja thy. Unë e me ti thy të ashtë. Po, shi, po, po. Apo në 2 peshe dhe një 10 që? Dhe, në mëshë? Dhe nuk u të malukër, ani? Falënderes! U, tu, përshë një dhe! Pyrit në dira! A pishe më revalon që është në dzire në përët? Bravo të kofë, që pa përë në dzire? Po që ato 10 euro që mi pat marë mua atërë, kur në më shku me ushtru të kja? E që tash ku ti thej pati apë 20 euro e të? Ja, s'po di burë. 10 euro mi dhe kjo mu? Po këtë angulli a petë? Që shma angulli burë? Për në kemë keqë të asë po qysha, asë për mërë vesh qysha. Jo, s'pe. Ata që ta shumë funë. Ndo. Unë i kom 10 euro, Valen. Ajo, mi dha mu 10 euro, një li pa 10 euro, mi dha. Po dhe për dhe ti pate. Go. Në fillim, aja dha 5 euro. Aja mi dha mu 5 euro, po? Ti dha 5 euro, ti ta shi ajo. Ja këtheve, unë asojna 5 euro. Po, mi këtheve ti 5 euro. Po. Ta shumë mas në ti dhash 5 euro. Po. A keqë ashtu? Po. A pet mi këtheve, këthemi. Po? Ti, kur ti lypi mas ne e mi thuj 20, nuk ti dha por e ti ish, po ti jopi ti edhe dha qështu. Unë edhe qështut? Po, ti akte edhe qështu. Natën e mirë. Se? Qka lypa mi aspegu o honga vetë? Po edhe me të kjo, kanopje. Kina mi aspegu e hunga vetë. Jemë dhe valen. Femna e ka shti edhe dreqin nga store. A shkojme një kongë? Shkojme. A dhe cilën kongë? Ditlindjen. Ditlindjen? Po. A dhe ditlindjen... Kona i mikrofon? Kona? Po. Mikrofonin e ka. Z
zamër nuk është ashtu si me zamër. Po zamër, ashtu zamër.
Bravo. Na do ta vazhdojmë pas pak emisionin, po njëherë për njëherë shkojmë me serialin Mrena për Mrena prova me Tupan, Sultan Kosova. Pas serialit Sultan Kosova do t'jetë marketing edhe kthehemi për minutat e fundit me mysafirën ton, sonte Shkenda Dubova, Sultan Kosova. Milet, o milet, boh nuk gati me lezet, mledh një bashk pleqetri, po fillojmë edhe ministeri, vrasje dashni, u rejtje trati. Diku në Balkan e vogël një mbretni, Sultan Kosova një padishah i ri, se qysh e knaq poplin me qeveri. O milet, o milet, afronu e ngoni me zore me hatër, Sultan Kosova, epizodi numër 4. O Allah, moj përëndi, një përgjigje për mua ki. Shka ka gjetë kitë në zimblocën, që në zonë fshangat ka me hongër si mocën. Me ranat mi avnova poplin gjumë, e këti ju ka fqel goja po folë shumë. Kret punë të mija si angjull me qitin lumë, qklumë. Kamisha e mirë, qatë ka ka psikleti, qatë ka gjeti të folë vetë me vete, i kelë shumë rola si më të mytë a njerë në deti, anashta fundi muje të kasus bugjeti. Jo, për vëzirë, se kam për pare, për mu bugjeti është hajgare, po i kam do djerë të tjera e mu ka përzi puna, prej shikit të më ka ndalë dë shpijuna. Vetëm e vetëm i kësha hongër si keks, po pëtut nga pëmlej mrojnë ne u leks. Bolë shtirë për ty më marrë me punë tuja, se ti kretë jetën je marrë me punë tuja. Bolë mirë mrive karjerë tash e preke majën, shqyqyrë me vaktje kom pas lidhë me dojen. Qka me bo me mu, që se do është alë dëkën, o bona e menç me bona a dëkën, po shqyqyrë sultani mështini me lidhë për dëkën. Lebrëve zirë moski halë, me ty sultani për zdytjo në gjallë, boni ministreshe, anqe qokolada, tash je vezir vetëm për negociata. Po hajtë së revlorën dhe të nashko nota, se na med veqën e ti këtu në epizodë si dy bajota. Zimbiloga, kapja të shtoga, me të madhe rehtu ponin, të revlorën, qajazonin. O, milet, o, milet. Ngonë e milet zonin e tupanit, se qyshinijet zonin palat sultanit. Po vjen ma ambla, po vjen kajmaku, lartë madhnija e saj, vlora qitaku. Ka një pem, fruta e mola, qaq kum kry fakultete e shkolla. Kesh të hongër akullore, ma le ndor lugën, vezir.
Qka më thire, qka ta nëzuna rrugën? Valoj, se më vlorësum që ta klum, veq e ambël si lukum. Nata e gac po kem shoqe, se me kamishin s'po kem e kon me lujt. Kuqe? Qka me bon mi u shku nata? A do një mjë majt ligjirata? A do një mjë spjegu histori? Që Skënderbeu për shembull ka lindë Shqipni? A do një matematik mjë u zgjidh nëj problem? Njo edhe njo bojnë dy pasha babën tem. A do një edhe kimi mjë spjegu nëj sen? Për shembull, mu i mjë folë për elementin oksigen. Oksigeni është elementi më i rëndësishëm kimik, ku ai mund të gjendet të premten televizion publik. Muj edhe mjë folë për zvaranikat në biologji. Gjarpni pas luftës ka hynë qeveri. Muj edhe për librat e fundit që ju kom lexu. Pici muli dhe gugu pici gu. Muj edhe mjë recitu. Qeshe vogël dhe u rrita, prehen sultanit u mërzita. Zdi me shkru, as me lexu, po mas miri di me nën shkru, për qëtë pun tri herë kom studiu. Zdi pse, vish një herë kom diplomu. Leje bre vluar mos në tra në. Qo gjizel? Na i sen mat me që më ka të zë. Që të sen e na i din vetë, dhe i këna mësu vjetë, dhe si vjetë. Pajtëve zërë, dhe i zhën bylit, në ti bjen kavallet ja fyllit. E le ta thirë mi moza kusarin në lëtë të në vend, sa ja ko fjallë në ka të zë në i sen. E vetë. Zhën bylaga, djalliri, mi moza kusarin, thire ti. O milet, e dita hanëm, mi mushkën në raport për thret. Ku jeni burra, a u lodhe ta jo? Kesh të hangër buk, i ziva dy vo. Tu e bo një plan tri reciprociteti, me fitu poena ma shumë për veti. Nështa ma rrit rogën edhe pak begjeti. Për me mri ma nalt, du me shpik na i sen. Te bashkësia ndërkomtare, me fitu na i poen. Se nuk du rasti tjetër me m'ik. Du me fitu sa ma shumë pik, se kjo është politik. Herën tjetër, kur të shkelet kushtetuta, në zarf du me kon on, e jo do fem në atë buta. Se kur të arretu panin që kë zëmbylaga, du me thonë mimoza president, e jo jahjaga. Nështa jo më lidh keq, ja kam huq partis. Nështa jëmë gutë pak se si kam vetë asë të shpis. Kur jëmë hynë parti që tu te pacoli, derin hymjet qytetit, poplin për coli. Më tha, mi mozë votën të avam ty. Besojmë që shpine nuk ime na i këthy. Si shahy ason, po e kom sponsor. Mu këthy mbrapa, është kam vjen pak zërë. Po, ma miri shkon me u bo ambasador. Janë Ugand, janë Azerbajxhan. Janë Indije, janë Kazakistan. Unë mu bo vezir,
e begjeti sultan. Po nejse, se bol fola për veti. Me bo mindi këto fjall, i dhnohet peqeti. Valla mi moziki fjallët e gata, si edhe ti pas ka shku në ata. Gjithmon fjallët e tuja janë fjallë me besht. S'po i marrë vërë se ma mirë ditur qesht, po më përzin edhe ma anglesht, edhe me barkun kur po foli sërbisht. Ku habitas ma kujtoj kërkosh, luna që kun gjumë t'u flejt si babosh, kon pas me qu se ka pas me butosh. Këqër, shko qajë o kamesh mare djallë, se dhe gjysëm ore uj ka munal. Jo, vërve zërë më sotot, mu qupi gjumët më sotot, se ujnë sante, kush me nalë zguzën, se i thirë kam ishi batlave në telefon, pa bo një ori qesë prej punët të tonë. Që i sultani, me ta të e prit, me sy ka ta vani. Tu i nxje do dele, gjumin kish pas marr. I posh do andrat këqia, me disa që ban. Kishe delet, u bo njerëzin son. E që bani, u bo sultan. Ku i fyke fyllit, që t'ke krejt dukat. Oh! Ori për një me, 24 karat. Oh! Bishin dukat në tokë, bishin dukat në fushë. Qushke toka shkret, filloj me u mush. Nisi bereqeti në tokë pjellore. Oh, Allah, që gjëzë. E shpalli që banit veten, tha është tokë hynore. Oh. Dha që bani urdhen, që në krejt livadhet, puna kositjes. Hiq mos ndalet. Nise njerës dele, urdhin me qunë ven. Dullën e për livadhe, gjithë ren me ren. Njerës e hajshin barin, që banit jalan arin. Shqyr ke andër, se kështu trishtu. Me ndodh për një me, s'kisha mujt me para me ndu. I shala do zoti e ma heket frik, me naj valet mirë e me naj muzik. Qo gjizet e vet jasha muzika! Hajde, hajde! Dridu, dridu! Vezir, sultanesh, qka e një qupesh? A mos përdo një ka një smak? Son të kina me knu rock. Oh, yeah, rock! Rock. Music, yeah. Thank you.
fjalë që nuk po muj me thonë. Jam thonë njërë që kanë temruë, shumë kanë kushtuë, rënat e tyre janë të më quë, atje ku vetën nuk muj ma me gjithë. Dhe sa vjet duhet me shkuë, me duru këta njërë që krejt, forëtën ma kanë marë. Njërët që trunin ma kanë janë. Njërët që vetë nuk mojme. O Milet, Sultan Kosova, epizodi 5, premtën a 5. Ikë mare krye bëng, ta shkoj me verbëng. Verbëng! Ajnë svajnës. Për shtëpit dhe banesat tuaja, mendon salloni i mobiljeve Walker. Garnitura të rehatshme për rehatin tuaj. Dhomat e fjetjes për gjungë të rehatshëm për ju dhe fëmijët tuaj. Kuzhina dhe trapezari cilësore. Në një vend të përshtatshëm dhe të duhur, me traditë shumë vjeçare, mund t'ju plotësojnë të gjitha kërkesat me mobilje bashkohore nga salloni Walker. Global Hospital njofton pacientët se e kryen tretmanin e IVF-it me protokolet më të reja botërore dhe me koston më të ulët të terapisë, falë specialistëve amerikan me shkallën më të lartë të suksesit në IVF deri në 80%. Përndryshe, Global Hospital ofron këto shërbime mjekësore: fertilizim in vitro apo IVF, lindje normale dhe me operacion cezarian, operacione me laparotomi, laparoskopi dhe histeroskopi në rast të cistave apo tumoreve benigne dhe malignje të gratë, operacione ginekologjike urologjike në rast të zbritjes së organeve dhe problemeve me urinim, si dhe të gjitha analizat dhe shërbimet e tjera perinatologjike dhe ginekologjike. Global Hospital, spitali vetëm i cili e ka sjellur suksesin amerikan të IVF-it në Kosovë. Termini para praki domosdoshëm, telefoni për kontakt 044-111-934. Që një familje të jetë lumtur dhe e gëzuar, duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiçi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar: diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesemi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiçi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshirat tuaja. Me qendër në Bardhosh, Prishtinë. Renault Center Muçiçi, gjithmonë me ju. Jemi këtu për minutat e fundit pas të bloku të marketingut, jemi këtu me shkendije Dubovën Shkenda. Shkendije. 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 Po. Shkenda, pse Shkenda? Oshtë edhe Shkend tjetër, edhe e këna? Apo? Asa e thënë Shkendije? Shkendije. Shkend. Ty Shkend, ja dhe asa e thënë Shkendije? Apo? Mire. Për ti ma mirë. E mirë është, edhe e shumë. Për ti ma mirë. E ke hopë një qendër dëpsimi. Po. Me që të punje që të omarë, unë e kumni që ka qender për, më thonë, fitnesi, kështu, për qender dupësimi, që të më thonë, në garantojnë atë qka, që gjithësësi i hek ato kilët. Më thonë, kjo është risin Kosovë, kjo është qender dupësimit, aty në e bojmë tonifikimin e trupit, drenimin, i largojmë toksinat nga trupit që thuhet detoksikim. Është komplet natural, jo nësa una me infrare, dhe më thonë, është si loj gjimnastike pasive, ku aty he kilogram duke o arë këtu, jo diçka e zërshme. Dhe më thonë, tu nëjtë si zoj, he kilat. Tu nëjtë si zoj, ti me he kilat. Modeli ri ko ka kërë? është modeli ri, që është në Evropë përdore të shumë.
Unë e thesha që shpo dopsojnë këta vipat, njere trosh, njere dop, zdishtva që po bojnë e i rashu pje. Me Photoshop ka ja? Photoshop i do qysh. Apo tu për like? Po, tashin 2 muaj kom fillu me punu me qender, kom bo një klientel të mirë, edhe në që të thot dikush prej e stradës, jëmë dopsu, veç hajt, dje që të unë dopsu, se krejt atë janë. Po për rëzëme me atë kusha ja? Jo, më përveja e gare, jo, jo. Unë i kom shohë që shumë të mira, mirë po... Po du pak ca që kam pesh me... Po i fëton klient vetë, me të në tjela i ki do kila, qysh? Jo, ashtu jo, ka shumë... Jo shumë të interesum, po ekstra më të interesum sa që dheri në qërë me 20 qëshorë s'ka shanca edhe me marë më termine, për arsye se nuk janë mjetët të cilat mund është me i fut 10 aparatura ose 20, se janë mjetët shumë shtrejta, të cilat mund është me i fut vetëm 3-4 me përbalu, me i ble ose diqka tjetër. Dhe më thonë duhet të investim shumë i madha? Në qëfëse do me pënu me 10 veta, 20 veta në dite, do është me investu shumë. Mirë po unë, kom investu ko gjasi shumë për mu, për një për une, për vjetë që i kam, po më investu shumë, që më kanë dimu edhe familja, shumë edhe i dashtë, lidhim me kitë biznes, se vetë nuk isha mujtë ma, pëse është një shumë e madhe. Mirë po, nuk mundë me pënu me shumë veta në ditë, që me pënu ma shumë se 6 veta ose 7, se janë do aparatura që nuk mundë është me i blej 10 ose 20, do është me i blej 3-4, ma shumë... Dëshojmë me pas sukses në ta. Kam pas sukses shumë, është në Prishtinë, të rruga Bajram Kelmendi këtu. Kam pas sukses shumë, dheri sa të unë jëmë dojë knaqën edhe jëmë lidhë, qatë shumë jëmë lidhë valëm për kitë profesioni, sa që ma shumë pa më shkojnë impulsa në telefon të ju thirë, mos ha këto, mos e ban këto, se unë normalisht nuk... Unë i tregoj për mes grupi gjakut, qka me hongën, na mu me di gjithë qka me hongën për mes grupi gjakut, dikujna që interesant trupi vetë mu me kliku në internet, grupi në A, B, ato që janë, edhe unë kam qef mi unejt gati, se pëse me hongre një ushqim cili e trash, kur ka zavendësim që e dopsën, se ka ushqime që e dopsën vetë vetë ju. A i tiri telefon vish mi thonë mësha buka edhe... Jo, e tiri telefon me vejtë që shek e ndi vetën së... Mi thonë mësha fort, mësfojtë. Jo, e vesë që shek, unë e kam, jom blidhë shumë me klienta edhe e vesë që shpe ndi vetën së atë apenin, se aty dhe më thonë gjatë seancave... Ashtë të dikon cilëj zanati. Gjatë seancave mund është me upë 1 kg e gjysë dherin 2. Mirë pa e nuk është peshë realë. Është normalisht që 1 kg jenë brenda, por jo 2. Sa e është diçka vetë kush mundet me të gënyu që mund është me hek të mama. A i hek 2 është e vërtet. Mirë po është mirë që nesër kur të hek me kilogramë në tjetër me rujt atë peshë. Dhe më thonë mësë me fitu, e i fitu pra? Mësë me rifitu për 10 seanca të garantu me gjithë klientë që vinë të unë i kanë 6 kg deri në 7. Ka bo vakia që për 20 seanca ka klientë që i ka hekën ofër 16 kg. Pa efekta ansore, gjimnastikë pasive. A gjimnastikë, prandon edhe moshkë e vish femra është? Edhe meshkë edhe femra. Shumë mirë. I komu në këtu e 2-3 që duhet mi qërë. Ka që në gjithësysh. Ka së rejë u hodin, li di upë edhe 6 kg hup këtë, a i mi upë edhe 6 kg hup këtë. Shduket këtë. Kam po, i kam edhe dhoma, dhe me thonë, që se darë intestivesh me punu dikush me ty. Dhoma për studenta aki? Jo, i kam dhe me thonë që se vjen dikush që është në pozitës e diqka. Edhe zdonë mu po? Zdonë mu po edhe ato janë special, janë të regullume aty i kje, që nuk do me po dikush që po hinë ose po delë. Janë krejt veç mas në katin e dytë, që se ti dërë mas me tregu që e do pësu, a kush po mjenë me truproje, dikush po do të me i plartë. Në tash më së pëfolë për mu tjertë nashta. Une, kum hup është të vërtet, kum hup kile, jo gjash, po ma të jepër, po jo prej dietave kështu, po kriz vla. A, prej punës. Së po kam para, as me ble bu, kriz. Ani ma mirë maj dietë. Një hëndit jam të hongër. Mos ha salat. E përmendet dashënin si ndim që t'ka dhonë, ti shka i një muve dashënit, që që a theve kjerri 1800 euro dëmi bune. Ja theva. Edhe si ki kalzu 6 muj. Jo, si kom kalzu. Se? Se kishmu, jo që kishmu e më thonë diqka, po i pat pas që ato ditë që ato do punë shumë, se kjo ka një biznis shumë malë që mirët me ta dhe e bën shumë, e bën nërvëz biznisi, po unë ka njerë, unë se kuptaj, si kur kjo mu tash s'pom, tash përshof qa pas ka hej kjo me mu, qa po hej kjo unë me ta, kur kjo mu s'pom kuptan. U shkum, unë ja thejva në Gjilan, ishme edhe dola me djallë një dajës vetë, i mshova edhe, adi ka shumë ja thejva, krejt shtopi, mbrapa, poshtë, krejt, ma pjesë mbrapa.
Edhe, po kur e disha që kom nisë për Tiranë, e disha që deri në Tiranë ma shtroj diqysh. Edhe që ato ditën e paku pata kasafyt me të, dhe nuk zesha, dhe ashtu i rrisha ma serioze. Për me një herja njësa o zemër, ti të kom gjithë shka, të thona si fjallë. Edhe ai kur vike të kere me marrë diqka në desha të shtopi, po skabre me ty, dhe ke qa kime që a i mirë. Që le gypekin ti pështet atë të gypekin, ona që ta që leon. Po, unë nuk pështet që dhe zdesha me po që kur kina hybre në hotel, se shku më Tiranë, o zëtë thesh. Që pështova, ta që din, dhe i nesërit, nuk e merë vesh, kur gjypi poshtë, e, ma pas kanë thy, këshyre breshkin, apë shef, që farë dami, ku se mërë, po keqë. Ma zë gjash muje, ki të rasështë, si s'kom pas mi të regu kur, po i të regova më thjo gjash muje, së ta ku gjë. E masi e regulloj e. Në qatë fillim, nese, pas ke pathuj doshënit, kirin s'ki bu mjë. E në të shi që shëla vetëm? Se la shme, se kështë e lomë vetë. Kush për të kalëzëm me ty, që e kom lomë vetë? Po e lashtë se une isha fillim, sa fillova me të, me filluna me bashkitu edhe, prit nuk e dishin. Jo që po, u të qa mi ju të regu, po desha me kalu një kohë, që po thoi të ashtë, pe provojnë, apo bashkëtojnë, po, tani, ja, që ka të shpia jote. I hajë apo në adhes. Po, me këshyra apo dumi. Hade, darë, s'me me boje. Po, që shtë po martone, po danë. Po, këshyra njerë bashkje tani, tani këshyra që apo po, të dhe ma mirish. Edhe fillë të bo fushatë, jërë si partit, nuk i në fillë koalicion, po fushatë, jërë po boje. Po, po njerë. Edhe une shkova në Turqi për malë butikut me manë. Edhe e mashtrova mami më së marë me musën, kësha që e me shku me këta. Mirë për mami e dinë që ajo unë e mas dy dite vjen mërë, për dhe dinë që unë e këthejnë. Edhe najtëm një dy ditëri, ishme e dy shoqe edhe këme e neve. Unë e thash, kur shkoj, shkun mu të qekingi, i tha, pja bëne, e tha, po ti biletën e ki mas një muje me u këthy. Ja kanë shkru biletën nga bim? Nga bim, se shumë shpejt e ka marrë biletën, veç kur ka arë në aeroporta, po vi me ty në Turqi, thash, okej. Kur ja këshin bo nga bim, edhe unë e për thash, s'kam që të bëj? Do në më shku edhe u kry, vesh më shku e s'ka, si t'ma mërë pasoshin. E shoqës, asaj, në cita, asaj shoqës të temi, tha, rriti me mua, nasi kjo përshkon, e din kishe kjo përshkon, e pëmlen. Unë vla pata me lonë, se ju që u të qapi mamit, po, bot mara gruja, e pëse sirë, dhe ajo është kejtë është normal. E dhe me ka pasoshin e ati e kure, kom qirë. Dhe sa me marë ki tjirë në aeroplani, vesh kisha të rrugë, shtë që... Ani mirë më ka bo se kom nejtë dhe të gjithë jom knaq. Më zga ba mo me Elion vete. Jo, jo. Unë të dëshërej bashkëtisë të kanëshme, e jetë gjatë, ti du të nga përfundosh me një kong tjetër emisionin, mas jenë edhe minutat e fundit, skena është për ty.
Atër, mishë të ndërum, ka që ke personte, e falendoj shumë Shkende. Na ki zburu sonte prallën në Tupan. Unë e propozoj që ta përmbyllim edhe i herë masi ke spoti për herë të parë për bendi. Hajde luaj që çek. Edhe i herë shojmë spotin, apo? Natën e mirë. Natën e mirë, falim. Kaç ke personte? Tung. Shet se mos fi E din që ka kolor Po zhinja shojnë barë dhe zi Rallë me të pan Stres një një shan Një rëmi e një net Anti të boso Pash për e plak E fjallë për shesh Rallë me të pan Me vala mara sho Rallë me të pan Stres një një shan Një rëmi e një net Anti të boso Pash për e plak E fjallë për shesh Rallë me të pan Me vala mara sho Të lashep nëzehet të gjaku me qëtë sënë